Përshëndetja dhuruës së sportit, jam Emanuel Syla, po ndiqni në emisionin Minuta e fundit, fillimisht ju njoh me titujt kryesor të këtij emisioni. Një ankesë e deponuar para një muaji në Ministrinë e Sportit nga 12 delegatë të Asamblesë së Kokut po injorohet nga zyrtarët e saj. Delegatët kanë ofruar fakte se zgjedhja mbas e Asamblesë së re në Kok ishte jashtëligjshme, por në ministri askush nuk pranoi të flasë për këtë ankesë. Pa përfunduar një sezon në Ligën e Futbollit të Kosovës, 18 trajner janë ndruar nga skuadrat e Vala Superligës. Njësit e futbollit fajsojnë drejtuesit e klubeve për këtë fenomen të futbollit kosovar. Është institucioni më lart i sportit në vend edhe pse nuk pranojnë të merret me problemet që ka ky sektor. Drejtuesit e Ministrisë së Departamentit të sportit nuk kanë pranuar t'ju përgjigjen ankesave të 12 federatave për parregullsi në asamblinë e fundit të Kokut. Pas këtij injorimi, këta të fundit lëndën do ta dërgojnë në gjykatë. Deponuan një kërkesë në zyrën ligjore me 19 janar të këtij viti. Përmes saj, Durim Berisha bashkë me 11 delegat tjerë kërkuan anulimin e asamblesë zgjedhore të Komitetit Olimpik të Kosovës me dyshimin se kishte parregullsi. Por tani kur kanë kaluar gati 2 muaj, lënda e tyre nuk është qyrtuar. Nga dita e premtë, për 4 ditë emisioni Minuta e fundit nuk ka arritur të marrë asnjë përgjigje nga asnjë drejtues i Ministrisë së Kulturës, Departamentit të Sportit dhe zyrës ligjore për kërkesën e 12 delegatëve të deponuar më 19 janar. Ndërsa Komiteti Olimpik i Kosovës përmes telefonit ka thënë se nuk dëshiron të komentojë rreth kësaj çështje. Megjithatë, përpiluesit e kërkesës po paralajmërojnë hapa të tjerë për faktin se rasti i tyre nuk është qyrtuar ende. Realisht kemi të bëjmë një rast tipik të heshtjes administrative dhe e cila neve na jep mundësin që t'i drejtohemi tani vetëm prokurorisë së shtetit dhe të denoncojmë personat kompetent në Ministrinë e Sportit për mos zbatim të obligimeve ligjore. Ndërsa Berisha thot se në rast se edhe kjo nuk rezulton pozitive, u mbetet edhe një alternativë. Është edhe një padit të cilin mund t'ja drejtojmë gjykatës themelore, Departamentit për çështje administrative, dhe nga i cili mund të kërkojmë që ta detyroj ministrin që t'i përgjigjet kërkesës sonë. A i shtoj se nuk do të ndalin në këtë proces deri në shfrytëzimin e të gjitha mundësive ligjore, si pas tyra Asambleja Zgjedhore Komitetit Olimpik të Kosovës, që u mbajt me 21 dhjetor të vitit të kaluar, duhet anulluar shkaku i parregullsive. Për dalim nga njerëzit që drejtojnë sportin kosovar, trajneri Besës së Pejës, Gani Sejdiu, dha dorëheqje pasi humbi derbin ndaj Trepçës 89. E po, jo të gjithë njerëzit në Kosovë janë të papërgjeshëm, si puna atyre që drejtojnë Departamentin e Sportit. Po, Besa ka mundësi me arritin finalin, bos paraqitje që i bënë, nëse pak na prinë edhe fati. As më të voglin dyshim, nuk e la se pas kësaj interviste do të jepte dorëheqje. Por me të kthyer në zhveshtore, Gani Sejdiu i u tha futbollistëve të Besës se nuk do të punoj më me ta. Shumë mirë që kena pas derbin. E i pari që e konfirmoi dorëheqjen e Sejdiut ishte futbollisti Arbër Prekazi në emisionin Sports Show. Ka ardhur, u ka falendëruar për bashkëpunimin gjithë lojtarëve, edhe ka treguar që zbesoj që mund do të jetë pjesë e klubit futbolistik Besa për arsye personale të cilat nuk i ka cekur paralitare, përveç që nuk ka falenderu për bashkëpunim shumë të mirë që kina pas deri më tani. I kontaktuar nga Minuta e fundit, Sejdiu pranoi se ka dhënë dorëheqje, por nuk deshe të prononcoje në lidhje me arsyejen që shtyn ta marrë këtë vendim. I vetmi konfirmim i Sejdiut ishte ai në lidhje me mos pranimin e dorëheqjes nga drejtuesit e Besës. Sejdiu tha se nuk ka kthim prapa nga vendimi që ka marrë. Me vendimin e Sejdiut për të dorëhequr pas humbjes nga Trepça 89 me rezultat 2-3, s'po bajtohet as kolegu i tij Ramiz Krasniqi. Edhe Besa ka mujt me fitu, ose me lut barës 2-2, po mi gjithat e mendoj që të dy parë. Po e i ka i arsyet e vete, nuk di pse, po... Edhe pas Sejdiu në bankin, Arbër Prekazi po thot se Besa do ta mund Prishtinën këtë mërkur në Shahin Haxhi Islami në ndeshjen çrikfinale të Kupës së Kosovës. Besoj, shpresoj që do t'i kalojmë pa problem. Pas këmbëngulësisë së Sejdiut, për të mos e tërhequr vendimin, në orët e pas ditës së të hënës, Besa emëroi Astret Imamin për pasues të Gani Sejdiut në krye të shtabit teknik. Në detyrën e re, Imami ka marrë dy asistentët e Sejdiut, Ilir Nalbanin e Haxhi Zekën.
Sediu nuk është trajneri i parë që dha dorëheqje këtë sezon në Vala Super League e me gjas nuk do të jetë as i fundit. Kur janë zhvilluar 21 gjiro në elitën e futbollit kosovar, janë shkarkuar ose dorëhequr 18 trajner. Për këtë fenomen flet Storia në vazhdim. Me këtë gol vendosi fituesin e derbit. Realizatori më i mirë i Superligës Otto John ishte më meritori për fitoren e Trepçës 89 në derbin ndaj Besës. Humbja në derbi nuk e ka përdiju do treneri Pejan Vegani Sejdiu. Me njerë pas ndeshës, Sejdiu dha dorëheqje duke e quar në 18 numërën e trenerve të larguar gjatë këti sezoni në Vala Superligë. E për arsyet e largimeve apo shkarkimeve të shumta në elitën e futbollit të Kosovës, profesori Bilbil Sokoli ka një shpjegim. Në shumicën e klubeve, një pjesë e madhe e menaxherëve apo menaxhuesve të klubeve nuk e njohin natyrën e profesionit, natyrën e menaxhimit të klubit. Shumë skuadra në karrierë kanë ndryshuar dhe Arbnor Morina, por gjithmonë thotë se i ka mbrojtur parimet e veta para drejtuesve të klubeve ku ka punuar. E kom shu klubin, 5 javë pa u bë klubi kampion. Kjo ka qenë me hyjsin. Morina tha se kur i tregon trenerëve të huaj se sa shpesh klubet kosovare i ndryshojnë ata, çuditën me këtë fenomen. Shumë eksperta, jo vetëm të Kosovës, por edhe ata të cilët vinë me vizitu Kosovën, çuditën me këtë fenomen të shkarkimit trenerëve. Kemi raset në për ligat shumë të forta evropiane ku sillet shumat maramence financiare dhe nuk ka kësi tensione që shkon futbolin e Kosovës. Për mënyrën e lehtë të shkarkimit të trenerëve, gazetari Driton Latifi lëfajtor edhe ata vetë. Jam i bindën që trenerët duhet të jenë pak më të kujdesshëm në marrëdhëniet dhe krimin e marrëdhënieve që krijojnë me klubet, që të kenë kontrata valide, që të kenë kontrata të aprovuara apo të regjistruara edhe në Federatë Futbollit, edhe të jenë thjesht sikur të gjithë punëdhënësit dhe punëmarrësit. Trenerët e vetëm që i kanë shpëtuar shkarkimeve ose nuk janë ndërhequr ende këtë sezon janë Arnor Morina i Gjilanit, Afrim Tëvërlani i Fernikeli dhe Tahir Batatina i Lapit. Këtë fundit s'ka kush ta shkarkoj, pasi është vetë pronari i klubit. Një nga golat më të bukur këtë fundjavë në Evropë e shënoi futbollisti Besës së Pejës, Qemail Elçani. Golin Elçanit dhe futbollistëve të tjerë evropian ju ftoj të shihni në kronikën vazhdim. Veç rëndësis, ky goli ishte edhe i bukur. Autoriti është Sergio Ramos, që ja fitoi 3 pikë të reja Real Madridit në minutën 81. Mbrojtësi që shënon më shumë se disa se mues, realizoi në fiturën 2-1 kundër Real Betis, për të zënë vendin e 5 në golat më të mirë në Evropë këtë weekend. Pozita 4 i shkon Baniga së Interit. Ai mposhti me lehtësi kosovarin e Trit Berisha në fiturën e lartë 7-1 ndaj Atalantas. Me këtë shënim, Ever Baniga realizoi hetrikun e parë në karrierë. 3 pikë të rëndësishme fal këtij goli arriti edhe Liverpool. Me shënimin elegant nga largësia të Emre Can, Reds mposhtën Berlin 2-1 për të rënditur në vendin e 3 për golin më të mirë. I dyti më i mirë në Evropë takon futbollistit të Superligës së Kosovës, Qemail Elçanit. Në mënyrë të jashtëzakonshme, futbollisti i Besës realizoi kundër Trepçës 89 nga gjysma e fushës, të cilën ndeshje Pejanët e humbën 3-2. Elçani nuk e la topin fare të prek në tokë për të shënuar njërin ndër golat më të mirë viteve të fundit në Superligë. Ai që i pushtoi krejt mediat botërore sportive është Memphis Depay. Sulmuesi Lyon e realizoi golin e katërt në fitoren 4-0 ndaj Toulouse. Ky është shënimi më i mirë i këtij vikendi, kurse sigurt do të futet në garë edhe për golin e vitit. Pas ndeshjes, Depay tha se nuk është David Beckham i ardhshëm, kurse mediumi goal.com me këtë karikaturë ka thëmbuar Jose Mourinho, i cili e largoi holandezin nga Manchester United. Gola të bukur pritet të shënohen edhe sonte në Stamford Bridge, ku përballen dy gigantët e futbollit, anglez Chelsea dhe Manchester United. Kjo ndeshje është e vlefshme për çarkfinalet e FA Cup apo Kupës së Anglisë. Me detajet e kësaj ndeshje do t'ju njoftoj edhe në orën e fundit, kur do të jetë takimi ynë i radhës. E kjo ishte minuta e fundit për sonte, natën e mirë.